cercamos de hacerle de tener el gusto a los niños. Don't buy një minutë heshje në respekt kujtimit dëshmorëve të atëdhejët e dëshmorëve të Gramsci. Nga ditë përjetëshme kujtimit dëshmorëve të atëdhejët Dëshmorëve që përfaqësoj, komunikoj sot para jush vendimin e qeverisë për miratimin e logos së vitit jubilar 80-vjetorit të shërimit të atëdhejut para 3-4 ditë. Është dita e dëshmorëve të atëdhejut e atyre që sa më shumë ikin vitet, aq më shumë afrohen në gëzime dhe arritjet tona. Ndaj populli ka përjetësuar në vargje. O bi, që është me ju kështu, vitet tutje e ju të hu. Ata që japin jetën pra dheu nuk vdesin. Ata i takojnë për ditë, kur esim në një rrugë, kur afrojnë pra një shkolla apo lapidari, kur vendosim një tufnullet prestat e varët e mërmerta. I gjejmë në mira e mira vargje këngës dhe faqe libra të shkrua për ta. 28.000 yje ndryshojnë 28.000 km² të Shqipërisë. Historia si kur ta kishe logaritur, një dëshmorë për shdo km². Heshtat e dëshmorëve denë në plakat e mërmesta në shdo të septë të Shqipërisë, por në Tiranë është simboli i gjithë të rëndë, sepse atje janë në gjirin e balë lartës dhe balë ndriturës në në Shqipëri. Kjo ditë e madhërishme, e mori jemi për ndërë të ditës e rënjës që mërstatës. Ndaj në sytë të ti, simbol lirie, në shojmë të gjithë të rritë dhe të rejat, që sakrifikuar jetën e tyre lullet të moshës, e nga duke si kur bisedojmë, jo vetë me që malin i rabdishëm, që u sakrifikua, që për një jetë të rej, që të lullëzon të gërmadhash. Me Vojokushin, Luanin e Kodrës Kuqe, me Pajlatër e Gjepin, Jordan Misin e Branku Kadin, që lagjen firejt të Shkodrës e bërë kanat pamposhtur, me Margaritën dhe Kristajkin, të cilit rininja ja falën Liris, me Bune dhe Persefonin, që shkuan balë lartë paralitarit, me Memometër Bilbinin dhe Dabris, që nëzishtë të dëshirën e vajzës shqiptare të dilë të malit. Duarë me municion se do shkoj, e u rej dhe unë fashizmin do luftoj. Jam një vajzë shqiptare, vajzë mali, e kam forcën, e kam zemën si të djadit. Ka shkuar i paruari dhe i madhi, heroj popullit Memometër. Me Kajo Karafilin, atentatorin që u bëtë meri armijve, me gronë heroimin e peza, që vranë këtë e demonstrasë për lirin, për lirimin e djevet burgosur, me që i baderin, e cila me uredje u përgjit gjeladve, me torturoni, sa të ngopeni, por lirin se ndaloni dotë, me abasheun, me aldurin, që i nazë jukën, dhe gjenë në malakasët dërvi shekalin, për të vazhduar me vendimin e 5 herojve të vigut, ne kemi vendosur ma mirë me dharjetën si me le, se sa me tratu e luftën, që kemi njësë,
se njëherë kemi thanë, ja vdekje, ja liri, dhe për të arritur tek mira të tjerë, detë e dëshmorët e fundit, që sakrifikuan për Shqipërinë ditën e fundit të shirimit, me motën, jetën e duam pa masë, por sa më shumë duam lirinë. Vargu të gjerdan të dëshmorëve, që dhanë jetën, që të vinte 29 nëntori mas i lirisë, janë shtuar me krenari dëshmorët e demokracisë, si Arben Zyliftari, Galim Malushi, Artan Cuku, Elham Elezaj, Ibrahim Basha, Musa Skuraj, Dritan Lamaj, deri tek Zarifa Hasanaj, Heti Vogli e Klodian Tanushi, që dhanë jetën në misionin paqëruet të forcat të NATO. Pavarësisht se pinjollët e fashistëve dhe ballistëve duan ta mohojnë gjakun e dëshmorëve, duke kalkuluar me numrin e të rënëve, kërkojnë denigrojnë luftën antifashiste nacional shqiptare dhe rolin udhëheqës të komandantit legjendar Enver Hoxha, por nuk do të arrijnë kurrë qëllimin. Populli tani më u ka dhënë atyre verdiktin: kush nuk do të rënët, nuk mund të dojë as të gjallët. Në 5 maj përfundoi me respekt të thellë para dëshmorëve, veteranë pasardhë të luftës antifashiste nacional shqiptare, kushtetarë e njerëz të thjeshtë, të rinjë e të reja, duke fituar bashkë 28.000 dëshmorët dhe ata 70.000 partizane e partizane që durman të ftohtë dhe torturat, zbathur e zhveshur, ato nëna, ata baballarë që nuk i ndanë nga vatra dhe të dyre bitë partizane. Në çdo 5 maj Shqipëria ngjan me një him të trëndafil që lulëzon përjetësisht nga gjimë e lirije, sepse respekti dhe nderimi për dëshmorët është shenjë pjekurisë dhe fuqisë një kombi, është respekti për të kaluar e lavdishme dhe një investim i artë për të ardhmen më të ndritur që na vjen. Një popull i tërë përkullet shumë me respekt para atyre që flenë në plakët e mermerta, dhe koha e pavdekësisë të tyre është një moshë, sa mosha e gjithë brezave që ikin dhe vinë mbi këtë tokë. Ata nuk kanë vdekje kurrë, sepse nënat i kishin lindur për një botë të re, lule more trima që ratë për atë dhe. Partje pranë lapidarë në njësit arsimon, në njësit administrativet bashkison, mendim në drejtorisë arsimore të kryesuar në zoti Eduard Bezati dhe mendim në drejtorive të shkollave, u realizuan veprimtari përkujtimore për nder të dëshmorëve, ku dhënësit kënduan këngë partizane dhe recituan poezi për dëshmorët. Falenderojmë bashkinë, shokun Besiana Jazi, kryetarin e bashkisë, shokun të Erbici, zojin Ergita Kasa, për kujdesit që tregojnë për dëshmorët dhe për ndihmën që japin organizatës familje të dëshmorëve. Organizata e familjeve të dëshmorëve mbaron regjistrin dhe kartelat 117 dëshmorëve. Tani jemi duke plotësuar jetë shkrimin e tyre, sepse i ndjeri Petri Basha në një libër, ata jetojnë nagimin e këto dite, ka bërë vetëm jetë shkrimin dhe 20 dëshmorëve. U më vazhdojnë me 77 të tjerë. Gramsci ka 9 dëshmorët periodës me që 2039, duke filluar me ata që vranë Shkodër, sa në përfundi i Savë. Bici, Jashar Bici, Lazë Gjangoli, vazhdojmë pastaj me Aslan Shahinin, me Kamber Dërmyshin, Salion Dashin, Ramë Hysën, Mahmud Gjelilin. 81 dëshmorë janë periudës lupës antifasit nacional shqiptare, duke filluar me Hamid Dolanin që vëram 7 për 1439 të trapërka me mërë që në agër, vazhdojmë me Nazim Zhupanin, dëshmori 2, dëshmori 3, këta i Sadiku, ishën e prejtës e kështu me radhë, deri të dëshmorët e fundit të lupës antifasit nacional shqiptare, marën zela e Gjezar Meqi që vëram lupë për shqirimin e Tiranës. Dhe 27 dëshmorë janë periudës fashqirimit. Lavdit për jeshme dëshmorëve e të dhejot, lavdit për jeshme 117 dëshmorëve të Gramshit. Faleminderit për vëmendjen. Ditë të veçantë të rëndësishme, ndjesë shumë për mungesën e audios, e luetjes o himnit kombëtar për shkak të një defekti teknik që ka në të zonën dhe në linjen që kanë barrezat e dëshmorëve. Por ne kishim lajmëruar orën 8:30 për ceremoni dhe njerëzit nuk mund të linin të pristin pa fund dhe i në zhjidhin e këti problemi. Me gjitha të, zëri i fort në del
nga shpirti në këtë ditë veçantë. Është një nga ato ditë që ne na bën të ndihemi krenar më shumë se kur. Është dita ku nderojmë dëshmorët e Atdheut. Është dita ku nderojmë ata të rinj e të reja që dhanë jetën për këtë Shqipëri që ne kemi sot, të lirë edhe të pavarë edhe demokratikë. Është një nga ato ditë që ne jo vetëm duhet ta bëj krenarë, por edhe duhet që ta përcjellim brez pas breze. Brezat e ri duhet të dinë sakrificën, duhet ta njohin sakrificën e atyre që dhanë jetën për çlirimin e vendit. Jo më kot, i kam kërkuar dhe organizatorëve të atij spektakli shumë të mirë të disa ditëve më parë, Elidonit edhe të tjerëve, që të ishin pranishëm edhe gimnazistët që morën pjesë tek talent show. Që dhe ata të njihen me historinë, edhe ata ta njohin këtë ditë edhe ta përcjellin si ditën më të veçantë të këtyre datave përkujtimore. Mund kemi data të tjera edhe të rëndësishme, njësoj si kjo, por dita kur përkujtojmë të rënët e kombit, të rënët e Atdheut, është dita më kulmore për mua. Prandaj dhe detyra jonë si drejtues, e sidomos drejtuesve të rinj, është që të bëjnë gjithçka munden për ta përcjellë historinë dhe lavdinë e asaj lufte në përbreza. Shumë faleminderit organizatës veteranëve, organizatës së familjeve dëshmorëve, faleminderit në prefektit, kryetarit këshillit, shefit të komisariatit dhe të gjithë pranishmëve për marrjen pjesë në këtë ditë përkujtimore. Lavdi dëshmorëve, lavdi Shqipërisë. Вот это было. Вот это было. Вот это было.